Fëmia 5 vjeç rëzon veprën e artit, familja duhet të paguaj shumën e majme. Një gjobë rekord prej 100 mijë sterlinash për një familje pas një vizite të thjesht në park në periferi të Kansas City, SBA. Një nga veprat e Bill Lyons, artisti i njohur për kombinimin e pasqyrave dhe metaleve, u shkatrua nga një fëmijë 5 vjeç. Statuja, një gjysmë busti që përfaqëson Afrodit, u rrëzua nga voglushi i cili për pak çaste i shpëtoi prindërve duke tentuar të përqafojë statujën. Kamerat e sigurisë brenda ambientit filmuan gjithçka, ku shihet se si fëmia humbet ekuilibrin, madje edhe vetë u lëndua në kokë dhe në krah. Por që nga i moment nisi një betejë ligjore mes familjes së voglushit dhe artistit. Siguracioni refuzon që të paguajë dëmet, ndërsa nëna e të miturit, Shannon, ka deklaruar disa herë se gjithçka ishte aksidentale. Nuk dua të shvlerësoj veprën e artit, por nuk dua ta paguaj këtë shumë, tha nëna. Nën akuzë është vënë dhe stafi i muzeut ku ekspozuan veprat e artit, të cilat akuzohen se nuk ishin vendosur asnjë tabelë ndalohet prekja.